kemi tani me Luan Hallullin, të cilin e kemi në Itali dhe sigurisht edhe shumë i brendshëm sa i përket të çështjeve dhe të politikës italiane. Luan, të përshëndes. I nisem të 12 emigrantët pak minuta më përpara se të ishte ti në lidhje bashkë me kolegen time Hortenca Butlla, e cila ishte live nga porti i Shëngjinit, u pa Ania, e cila i mori mbrapsht. Çfarë po ndodh? Çfarë thuhet në opinionin publik, në media, në politik po ashtu, duke qenë se je i përfshirë në Itali për këtë gjë? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Po do të ndodhë se s'bën kjo gjë se kjo është kundra ligjshme. Nuk mund ndodhë gjë kundra ligje në Itali. Ta që ditën e parë që e kanë marrë këtë vendim, ka qenë i gabuar. Sepse Italia foli pak, por dhe Shqipëria s'folën fare. E hapi atje në mes të gjaterit, edhe sa këtu do vinë këta edhe mbaroj filmi. Nuk e shtroj as parlament, as vend, si që po kryeministri jonë. Por këto emigrantë janë të kundra ligje, janë të kundrejt ligjit të komunitetit evropian. Nuk mund të ndodhë kjo. Edhe magistratura Meloni tashi, nga ajo që e ka bërë këtë gjë kundra ligjshme gjithmonë, siç ka filluar ka 2 vite, po bën edhe këtë. Përse e ka bërë? Kjo e bën këtë vetëm për emër që të marrë shifës që e bëjmë ne, që jemi e djathtë e Italisë, edhe ju e majtë nuk keni arritur, nuk keni arritur asnjëherë të bëni gjëra të tilla për shtetet e tjera. Por të kthyer ato premtime që ka bër kur erdhi para se të vinte në pushtet, para në fushatën e saj elektorale, ku premtoi që emigrantët, pra Italia nuk do të ishte vetëm më toka e emigrantëve, në kuptimin që do përpiqej ta rregullonte këtë çështje. Bravo, edhe nga Izraeli aty ku është tash, kam ditën e hënë ka bërë një thirrje që të bëhet një mbledhje urgjente për këtë. Edhe ka drejt për 14 ditë të bëj ankesë kundra magistraturës. Se e kanë quajtur edhe magistraturën e kanë quajtur të njanshme, të partisë flajnë, të PD-së, do më thënë, e PD mos keq kuptohet, PD-ja është e majtë në Itali. Dhe, pa. Urdo. Jo, më thuaj se po të ndjek, se e përket edhe çështjes së zhvillimeve në Itali, çfarë u tha nga politika? Çështja e zhvillimit tash është bërë një ankim, që kjo nuk ka për të ndodhur, prapë emigrantët ne kemi vërtetësuar në Shqipëri, se kemi bërë një akord me kryeministrin Shqipëri, me shqiptare, që kjo të ndizet akoma edhe më shumë. Ka folur ministri Piantedozi, ka folur sekretari, ka folur ministri Tajani, sekretarin Shtajnën e ka quajtur një turp. Duhet të mblidhesh i ka to, duhet i kërkosh popullit italian për shpenzimet, se ka edhe një drejt është këtu. Se do t'je një drejt? Si ka mundësi një anije luftarake me 16 klandestinë, do më thotë të huaj, të vinë në Shqipëri, ku bën 500.000 euro vetëm ultimi. Vetëm me navë do 500.000 euro të vjetje. Edhe të sa të drejta i kanë si parti. Tani 500.000 euro, thua ti, është vlera e naftës për të transportit. Pra vlera e transportit. E transportit, bravo. Ku 4 që ishin në gjendje kritike për shëndetin, i kthyen mbrapsht. 12 arritën gjatur. Edhe 3 deputetët italianë të krahut qendrës majt, arritën atje në gjatur, e panë kampin çosha i kamp ato, nuk janë në burg, ne si emigrantët që kemi emigruar ne. Do më thotë nga fusën me i kamp atje që është 10 metra muri i lartë, është kundërshtim komplet me ligjin evropian. Nuk janë të dënuar. Është cilësuar kampi i gjadrit si burg nga ana e politikanëve italianë? Si burg është, po si burg e kanë quajtur. E ka quajtur një burg, nuk ka quajtur. Elzi, ka shkruar një gazetë që do i torturonin. Kush do i torturonte? Pse do i torturonte? Çfarë kuptimi ishte shkruar kështu nga mediat italiane? Nuk kuptove. Tashi, ku ka buj, do bëhet gjithmonë një lafe më shumë, do ta bëjnë ato. Por, jo se do t'i torturonin me gjithmend, po është në motivin atil, që është bërë i kamp, është bërë, do më thënë, në atë moment që ata kanë aga, thë, kënë nuk është kamp për emigrantët, emigranti du t'jeti lirë, nuk po them t'jeti lirë, t'jeti rrethuar me normal, po jo si burg, do kalosh 5.000 ushtare, police, do galjerë, për të skunë në gjatën.